Nga marsi 2020-ës, Shqipëria numëron 28.432 persona të infektuar me COVID-19. Shumë prej tyre kaluan virusin pas simptoma të rënda, duke u vetë izoluar, ndërsa shumë qytetarë të tjerë vendosën që banesat e tyre t'i kthejnë në mini-spitale, duke u ndjekur personalisht nga mjekët, me medikamente, por dhe me injeksione, apo oksigjen, kur gjendja paraqitej më rënduar. Por sa i kushton një shqiptari përballja me COVID-19? Një smur asimptomatik me formë të lehtë, jo formë të avancuar, nga mjeku i familjes trajtohet me kryesisht me vitaminoterapi dhe këta antipiretikët. Vlera i shkon tek 4000 lekësh ke 5000 lekësh. Një smur serioz, një smur me probleme, me temperaturë të lartë, me probleme me frymarrjen, do mjekim diçka më të specializuar, diçka do marr, do të shkojë të paktën ke 30-35000 lekësh do të shkojnë. ABC-s ju mundsua të kishte akses në disa receta pacientësh të infektuar me koronavirus, të cilët vijojnë të kurohen nga shtëpia. Pacienti i cili detektohet që është me virusin, deri ditën e 4 trajtohet me vitaminat, përkatëse, C, D, e tjerë dhe ushqim apo i rekomandohet gjumi i mirë, sport e kështu me radhë. Kjo është një tjetër recetë për një të sëmur me COVID. Pacienti ka simptoma të rënda dhe medikamentet që ai merr janë më agresive për të luftuar virusin. Kjo recetë ka një vlerë prej 14.971 lekësh. Kur pacientët shfaqin shenja të rënda shëndetësore si pasojë e infektimit, por sërish ata zgjedhin që të kurohen në banesat e tyre, mjekët japin një recetë të tillë me këto barna. Kjo recetë ka një vlerë prej 36.108 lekësh. Në këtë protokoll trajtimi nuk përfshihet pagesa private për infermierët që ndjekin privatisht pacientët në banesat e tyre, apo aparatet e oksigjenit, të cilat gjithashtu sigurohen privatisht dhe kanë një kosto të lartë financiare. Medikamentet që pacientët trajtohen në përballjen e tyre me koronavirusin janë ende të parimbursueshme nga shteti. Politika e rimbursimit ka të bëjë me barnat të cilat trajtojnë pacient kronik, që trajtohen për një periudhë nga 6 muaj, 1 vit, apo për të rjetën. Kështu që për viruset nuk e besoj ose nuk ka një politikë rimbursimit të medikamenteve.